Ronaldo përplaset me Thean, dole me shpat në dorë duke mbrojtur emisionin e dashuris, para 2 vitesh bërë 1 milion akuza për Olsen. Çështja e emisionit dashuris është rikthyer sërish në qendër të vëmendjes ditën e djeshme në Big Brother Fan Club. Ka qenë Ronaldo ai i cili ka cilësuar Thean si hipokrite duke thënë se 2 vite më parë bërë 1 milion akuza për Olsen, dhe sot del me shpat në dorë për të mbrojtur programin. Ju thatë se Efi është nga ato konkurente që nuk kam ndryshuar. E drejt, Thea doli me shpat në dorë duke mbrojtur emisionin dashuris, kurse para 2 vitesh ishte Thea ishte dilte dhe thoshte, ti Olsa me ke bërë këtë, më ke bërë atë, ka bërë 1 milion akuza për ty. Unë kundërshtova atë mentalitet hipokrit me deklaratën hipokrite të Luis Elit. A i arriti të dashurohej, Efi nuk arriti, unë nuk dola me shpat ma dhe bëra vetëm një pyetje. Tia u tregove super hipokritat nat, ka thona indrë të tjera, duke që debati me styre ka qënë mjaft i nxehtë.